E ndoqëm një pjesë të atmosfere që na dhuroi ansambli Drenica, por do të ketë edhe shumë muzikë e valle në këtë studio, pasi ky ansambël ka shumë për na dhuruar gjatë kësaj të diele. Por sigurisht do të flasim edhe për ansamblin me drejtorin e ansamblit Arben Veliu. Zotri Arben, mirë se na ke ardh. Falenderoj shumë që je në studio. Kënaqësi të takohemi. Shumë gjetëm, faleminderit. Shumë tri e treja. Po më duket një ansambël me shumë pjesëtarë. Po pasuria jonë kryesore e ansambli Drenica janë antarët tonë. Pra, ne nuk kem vegla, nuk kem veshe, por kemi antarë. Për ndryshe, këta që i pomë sot këto dhe që i dëshuhim në vazhdim, këta janë pasuria kryesore e ansambli Drenica. U qysh po ja dilni me mbajt ansamblin, ose në mësak me mledh ka që shumë tri e treja në ansambl? Oshtë sfiduse, por me që e dojnë këtë loj muzike, traditën të unë shqiptare, shumë e letë. Shumë e letë. Ne çdo të shtunë bëjmë ushtrimet e rregullta me këta anëtarë të ansamblit, me dy gjeneratat, me tri gjeneratat e reja dhe të moshuarit të ansamblit. Përndryshe, ansambli llogarit për momentin që ka mbi 100 anëtarë. Kurse, vetëm sot këtu në skenën tuaj edhe tonën, ishin 68 anëtarë. Arsyen pse janë 68, sepse nuk kam treguar më herë sepse i ki 68 anëtarë në skenë. Qysh në vitin 1968 ka fillu ansambli Drenica. Dhe Drenicoku i fundit, nëse është mbi këtë dhe, do të mbaj gjallë frymën dhe kulturën dhe traditën e këtij vendi. Është shumë e rëndësishme në fakt të vazhdohet tradita, kështu si që ju po e vazhdoni me këta ansambl. Por çfarë mund të themi që e karakterizon ansamblin Drenica? Ansamblin Drenica e karakterizon shumë gjëra. Duke fillu nga veshja, veshjen tradicionale që e ka Drenica, veç dihet. Për ndryshe kënga dhe valja, po ashtu dijen që janë autoktone të Drenicës. Ne sot këtu do të luajmë edhe valën e Drenicës. Ne sot këtu i kemi edhe veshën me tjerë që galona, si që e quajmë ne. Pra do të kemi veshën e Drenicës, valën e Drenicës e këngën e Drenicës. Ku ka më mirë se sa kënga e Drenicës që t'i hoj në gjithë Shqiptari. Ju e thatë më herët, ne nuk i kemi veshët, nuk i kemi kushtet, unë besoj që me këto probleme ballafaquani dhe ju si ansambël, sikur të gjitha vendet e tjera të Kosovës. Gradualisht jemi duke i bërë të gjitha, por thash pasuria jonë kryesore janë antarët. Ndoshta veshën mund të ta kem, edhe një ditë do ta kemi, por ndoshta s'do ta kemi një antar. Një sfidë që tash po ballafaquohemi ne me të, është largimi i të rinjve nga Kosova, e rrjedhimisht edhe nga trupa artistike jona. Sepse në momentin që ata në qoftë të tre muaj, nëse ne nuk i kem aktiv në ushtrime dhe në skena, ai gradualisht vetëm po largohet nga trupa jonë artistike, e jo vetëm nga ansambli që po largohet. Por me sa e pash deri tash nuk jeni duke u përballë me njerëz të tillë. Jem sepse kemi edhe më shumë. Thash jemi mbi 100 anëtar, që sot kemi shumë me transportu të gjithë këtu, përndryshe ne jemi mjaftueshëm për momentin, por në një të ardhmen ndoshta jo të lartë do të kemi probleme. Urojmë shumë mos jenë këto probleme aq më tepër duke e parë gatishmërinë dhe vullnetin e njerëzve për me punu trinë dhe treja që u aktivizun gjithë bashkë dhe me na ndihmu këtu për me bo më të mirën që është e vërteta. Është najsi kur ishe të rinjtë që janë duke u munduar të ecin rrugës të paraardhësve tanë. Kur thamë të paraardhësve tanë, kam parasysh shumë këngëtarë dhe instrumentistë që kanë kontribu prej 1968-s e këndej. Pra janë ata që kanë bëjt frime në gjallë. Ne vetëm jemi duke shku në rrugën e tyne, tu e trasu rrugën e tyne dhe gjenerata e re duke i parë këta të moshuarit, sepse disa janë pjesë e ansamblit qysh nga fillimi e ansamblit. Realisht kjo mbëri për shtypje, zotri Arben, miks gjeneratash, shumë miks gjeneratash pjesë e ansamblit. Kjo e karakterizon nështë edhe ansamblin pak më shumë. Është një karakteristike veçantë e jona, sepse kemi gjenerata të ndryshme. Kemi femna dhe mashkuj nga të dyja gjinit, që e përbejnë një trup artistike që me të drejtë quhet ansambli Drenica. Po që është ndjeni ju si drejtor, kur e udhëheqni këta ansambl? Është knajtësi shumë e madhe, sepse logoja ansambli Drenica është figura e Hamz Jasharit. Ish antarja ansambli Drenica dhe tash heru komtar i juni. Për ndryshe është krenari me udhëheq një ansambl që e mban atë figurë, po edhe atë përgjësi që ka pas edhe gjatë kohës e luftës, dje se disa nga këta antarë kanë qenë pjesë e trupës artistike Hamz Jashari, që ka funksionuar në shtab të përgjithshëm të UÇK-s. Pasi kanë dorëzuar armët, tash i kanë marrë veglat dhe janë duke këndu bashkëluftetarëve, shokëve të tyre që kanë në rrugë. Përndryshe ne do ta ndëgjojmë edhe këngën e Hamz Jasharit. Është mall për Hamzën, që e falenderoj me Loshin për tekstin, Kujtim Gecin për muzikën dhe studion që kemi bërë gjerimin të ai. Përndryshe
është një kongë e cila e tregon Homzën pjesën tjetër tina. Jo përmes muzikës, përmes vargjeve muzikore. Pjesën e ti artistike. Për ndryshën, Bajrami, Naimi, Hakia dhe të gjithë antarë tjerë që mështi përmeni se ndoshta më edhe mi haru me emën, për ndryshën i falendroj të gjithë ata të vjetrit dhe këta të ri që janë pjesë e ansamblit. Po çka sa i përket pismarjeve në për festivale, po keni rastin me utu me u paraqit në për festivale që njerëzit me njoftë edhe më shumë për ansamblin Drenica? Nga një janore dhe deri me tani kur po flasim, janë vetëm 3 muaj. Dhe ne kemi arrit që të marim pjesë në 10 skena. Pra për 3 muaj kemi 10 paraqitje, sepse ansamblin Drenica është shumë aktiv. Ne tash e dim, sepse në mërënda viti ka mundësi që deri mbi 20 ftesa mundet mi pranua ansambli Drenica për me bo performancë. Po jo të gjitha kemi mundësi edhe mi ju përgjith, sepse janë shumë e që na nuk kena mundësi. 99.9% e antarëve të ansamblit janë vullnetarë. Në që është bëhet kjo përgjedhja ku përdoni me shku? Në cilin festival përdoni me marë pjesë? Pasit i shumë kriteret e festivalet që zakonisht vinë, ne me kryesinë ansamblit vendosim. Pra kryesia ansamblit vendose atë i përgjigjemi pozitivisht këti festivali apo ju. Ka rase kur nuk pëmundemi, edhe që a ju kërkujme dhe falje, po ka rase kur ne e bojmë me knajtësit madhe, ndoshta edhe nuk është që vlerësohemi shumë lartë, por zakonisht jemi në 1-2-3, në qëta 3 vendat e parë jemi. 3 vendat e parë, du të vjarë benë, kjo është shumë e sukseshme në fakt. Por do doja dija se posh edhe shumë të talentuar në muzik që janë pjesë e këti ansambli. Po më duket ansambli edhe shumë këngëtarë, po, na zakonisht çdo vit shpallim edhe audicion, ku ftojmë të ri dhe të reja që të jenë pjesë e ansamblit. Po jo vetëm në shpallje, ata çdo ditë kanë dyrën e hapur në Qendrën e Kulturës në Skënderaj që të vinë. Përndryshe ne i presim dhe ne punojmë çdo të shtunë me ta. Çdo të shtunë nga ora 19 fillojmë me prova dhe përfundojmë në ora 19 me instrumentista. Janë grupi parë i valtarëve në ora 19 deri në ora 1, pastaj vazhdojmë me valtarët e grupit të rritur dhe nga ora 15 me këngëtarët e instrumentistë. Besoj do të kemi edhe shumë muzikë sot në studio. I kemi të gjitha, ne kemi artë përgatitur. Dëshira jonë ka qenë që ne të vim të këndojmë live këtu, sepse ndryshe është emocioni. Çka ju falenderojmë shumë, sepse edhe Ramazan, një pjesë mirë e stafit veç ishin agjërueshëm, kështu që ne ju falenderojmë shumë për këtë. Faleminderit shumë. Na do të dhëm një program kulturo-artistik të treve së Drenicës, por do t'i këndojmë gjithë shqiptarisë. Zotri Arben, më herët e përmendë që shumica e pjesëtarëve të ansamblit janë vullnetarë. Nuk është që paguhen, të themi kështu, për punën edhe për angazhimin që ato e bëjnë në ansambël. Kjo është sfiduese, jo vetëm për ne, po mund të folim në këtë ansamblit që kanë në Kosovë, e mos thëmë më gjerë. Ne me 17 shkurt kishim një koncert të përbashkët me ansamblin e Kuksit në Shqipëri dhe po të njëjtat probleme kishte edhe Shqipëria atje. Për ndryshën në Kosovë, përpos ansamblit shtetëror Shota që mundëm me qujt të gjithë paguhen me një paga që e marrin ata e din, për ndryshë ansamblit tjera në Kosovë funksionojnë në mbi baza vullnetare. Dhe si mundesh me bind një vullnetar për me ardhë sot mbi 3 orë program këtu që i kemi japë të jo, me hup një ditë, me orë me neve, me shfaqë një program para jush. Oshtë motivi, dëshira për mu merë me këtë punë. Pasione, mbi të gjitha. Po pagesi e pagunë. Për ndryshe, shumë nga ta janë profesor, janë student, janë polic, janë arkitekt, inxinjer, që i kemi po të i valzu së të këtë. Dhe kjo është pasione, dëshira e madhe për me mbaj gjallë ansamblin. Unë ju falenderoj shumë juve që keni qenë në studio dhe falenderit për krejt programin që na dhurua dhe do të na dhurua një gjatë ditës e sotme. Unë ju falenderoj antarët e ansamblit Drenica të cilët për mbajnë gjallë frymen dhe traditën tonë. Për ndryshe kam një kërkesë, një lutje për institucionet e kulturës qofë nivelli qendror apo ato lokal, që kulturën mos ta shohin si luks. Ky është mesazh. Dhe faleminderit shumë për këtë mesazh, sepse realisht artistët, ansamblet, shoqëritë kulturore e kanë promovu Kosovën në mënyrë të më të mirë të mundshme në përgjitha vendet e tjera. Shpeshherë hasim në keq kuptime duke na thënë që jo po kënoni dhe po kceni dhe kur gjus po bani. Mirë, nëse na nuk e bëjmë këtë punë, atëherë kush do ta bën? Pas neve. Faleminderit. Ju faleminderit juve që keni qenë pjesë e kësaj bisede dhe sigurisht po vazhdojmë me muzikë, me shumë muzikë nga ansambli Drenica. Faleminderit edhe një herë.
apo shko në vetmi. Ende përmboj shpresa se ti do të kthehesh, e të më sjellësh lumturi. Ditët po kalojnë, ti nuk je askund, koha po shko në vetmi. Ende me mbon shpresa se ti do të kthehesh, e të më sjellësh lumturi. Qem qet pran vera, tuj punu në dhena tjera, toka tona i lam të djera, haj moj e te zeza. S'kam kujtu qem qet pran vera, tuj punu në dhena tjera, toka tona i lam të djera, haj moj e te zeza. Good.
shon vend huaj të parë të kanton. Në Kosovë një grusht ma shumë hasmi ti kisha dhon. Në Kosovë një grusht ma shumë hasmi ti kisha dhon. S'kam kujtu që m'qet pran vera, tuj punu në dhe na tjera. Toka tona i lam të djera, a i moj e te zeza. S'kam kujtu se m'qet pran vera, tuj punu në dhe na tjera. Toka tona i lam të djera, a i moj e te zeza. Landritare ter se fasho borin o
Not bahan, ju gjet verta, kërpon jalin, shami zeza o. Vetëm, vetëm une.
Oh, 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 oh
ngellima, e vesh me trimin e lot me danin, gjapur e ti e pillen i dina. Rin me shtezi shkelti mal, e lot e ljumi vale gjak, e syti ka ombi matonin, ja kum feri me bajra. Să ne gândim la ne pe Kosovo.
nu bi pandar, Niko nu bi pandar. Mitrovica, Barcesis, Prince Krushit, I Kemnis, Barikada, Kontraband, Edhe Frime no Dakan, Zolon. Kontraband, Edhe Frime no Dakan,
rëpikun. Drohën stinit, vjen mars tjetër, nat jegë mali, mike vjetër, me i knu e bashka, zemë galitës, me ansamblin e drenitës. Me i knu e bashka, zemë galitës, me ansamblin e drenitës. Yeah.